nuk është primar, nuk është primar ashashi. Në ke gabim. Avokat, qofse te. Po le ta mbaroj unë, ne kam gabim, do flasësh ti thua që ke gabim. Jo, ke gabim. Në këtë zallamaji të madhe që vjen këtu nuk është primar, nuk është primar ashashi. E ke gabim. Po mirë, more kam gabim, do vazhdoj identitetin tim, e ke pasur gabim. Jo, ke gabim sepse e ke pasur gabim. Që kur ke ishur në 2016 dhe ke qenë në krah të Ramës dhe nuk e ke denoncuar. Që atëherë duhet ta kishe denoncuar. Po dinja unë. Si se di avokat, po ku jeton? Ata ata dinë Maca dhe Miu nuk e di atë. Mos e kjo nuk është, kjo nuk është alibi. Ti ke drejtë, ti ke drejtën tënde të flasësh mos flasësh. Por sot nuk mund ta minimizosh. Sot që e di, sot do ta denoncosh akoma më fort. Po, do denoncoj. Dëgjone mua me mendja pa lere denoncimin tim. Nuk është primar. Reformës drejtësie është gjë kaq minimale të shi. Reforma drejtësie ka bërë Edirama me Sorosin. E ke shkruar përgatit nga George Sorosi ti e çon mua vetëm ke një reformë që as i intereson kujt as. Ja ta mbaroj, ta mbaroj, ta mbaroj. Po le të mbaroj. Po mi më punë Saliut, e ke qenë ti më afër Saliut sa unë prapë. Dëgjoj mua me a mund të flasun lutem? Po fol tani. Po të di. Do të dua të dy radhë të thënë, ju lutem më një.